Luizi është rrëfyer në lidhje me historinë e dashurisë me Kiarën, e cila lindi brenda mureve të shtëpisë. Së Big Brother VIP, ai është prerë një intervistë se ka luftuar shumë për ta fituar atë vajzë, teksa ndodhej brenda shtëpisë së Big Brother dhe tani qëllimi i tij është të ruajë marrëdhënien që ka ndërtuar. Ai është ndalur më pas edhe tek filmi me Oltën dhe roli që do të luajë për krasaj si çift. Kasti është me aktorë të jashtëzakonshëm. Unë jam i djali thjesht që bën një punë normale. Familja e nuses janë familje elitë, familje model. Ndihem pak keq që kam diferencë me ta dhe kjo bëhet shkak për t'u ndarë. Gruaja është Olta Gixhari. Këngëtari po ashtu zbuloi se në muajin e vijim do të vijë me një bashkëpunim me këngëtaren Elvana Gjata.